Prej vitesh janë zhvilluar shumë debate dhe shtëpisa a Gjergj Fishtës në Zadrim, lidhur me mundësin për ta restauruar si objekt trashëgimie historiko-kulturor. Por Ministria Kulturës Mirela Kombaro deklaron të mbyllur këtë debat, duke sqaruar se çfarë në të vërtet ka ndodhur me këtë shtëpi. Shtëpia e Fishtës, atje ku Gjergj Fishta ka lindur, nuk ekziston më. Për fat të keq, ajo është dëmtuar, rrafshuar në vitin e tmerrshëm 97. Aty kemi një memorial të vogël të ndërtuar në mënyrë shumë të thjesht, por po aq edhe madhështore nga kisha katolike, për çka më falenderoj. Dhe në fakt, ajo është, atje është vendi ku Gjergj Fishta ka lindur. Ajo që përflitet si shtëpia e Gjergj Fishtës, nuk është shtëpia e Gjergj Fishtës, është një banesë në cilën Gjergj Fishta ka kaluar një periudhë shumë të shkurtër të jetës tij dhe është fryrë dhe është propaganduar, por nuk është ajo shtëpia. Dhe nuk ka asnjë, nuk ka atë që është zemra në fakt e jetës dhe e veprës së Fishtës. Kumbaro thotë se vitin e ardhshëm, që është shpallur edhe viti Skënderbeut, do të ngrihet një monument kushtuar Fishtës. Ne kemi bërë një tjetër akt në qershor të këtij viti, kemi shpallur monument kulture, një sit shumë të rëndësishëm për kulturën, për fen, për besimin, por edhe për zonën e Veriut, që është kuvendi i Troshanit, që është në fakt vendi ku vërtet Gjergj Fishta është Fishta i madh që ne njohim, ku ka dhënë sim, ku vetë shkollu dhe ku ka kriju, dhe ku në fakt është përveç të tjerash edhe një monument kulture shumë interesant, qoftë edhe nga pikpamja arkitektonike, edhe jetës që bëhet atje. Ne gjykojmë që në kuadrin e vitit Skënderbeut që kemi në 2018, atje tjetë vëndi i duhur, por kjo do të nështrohet gjykimit ekspertve, për të ndërtuar një memorial në emër të Gjergj Fishtës, për t'i dhënë madhështinë që duhet veprës që ai na ka lënë. I konsideruar si Homeri shqiptar për veprën Lahuta Amalcis, a Gjergj Fishta, shqiptari i parë i kandiduar për çmimin Nobel, është ndër figurat historike më të njohur në ambar treva shqiptare nga Veriu në jug. Pavarësisht gjykimit ideologjik që u bë veprës së Fishtës gjatë sistemit komunist, shqiptarët për asnjë moment nuk e kursyen mirënjohjen ndaj kontributit të tij monumental gjithkombëtar.